Sapo përfunduam një check-up të klientit, e cila konsistoi në një vlerësim të funksionit të veshkave me anë të një bilanci biokimik, një gjak komplet dhe një eko të aparatit urinar. Ju ftoj të gjithëve që të bëni vizita pranë klinikës tonë për të vlerësuar gjendjen tuaj. Shëndeti është pasuria jonë më e madhe në çdo moshë. Në klinikën mjekësore Ara, kujdesi nefrologjik është gjithmonë pranë jush, me përkushtim, profesionalizëm dhe shumë dashuri për jetën. Kujdesuni sot për një të nesërme më të shëndetshme. Që nga veshkat, shpret, mëndëqin dhe shizën e ujnës. Atëherë rasti anës ka të bëjë me hipertensionin arterial në moshat e reja. Në moshat mbi 20, 25 dhe 30 vjeç quhet hipertension në moshat e reja. Përveç problemeve të zemrës, janë dhe problemet e veshkave të cilat japin hipertension. Këto ndahen në problemet të veshkave të cilat prekin pjesën glomerulare, që quhen ndryshe si sindromat glomerulare, që kapin moshat e reja dhe të cilat shfaqen me ëndje të këmbëve, ëndje të syve dhe tension të lartë. Gjithashtu kemi të bëjmë me hipertensionin renovaskular, që do të thotë kemi dëmtim të arterieve të veshkave dhe normal në një eko të aparatit urinar ne vlerësojmë dimensionet e veshkave që na orientojnë në arteriet renale. Gjithashtu janë dhe sëmundjet e trashëguara, siç janë polikistoza, të cilat mund t'i keni trashëguar nga prindërit, të cilat shoqërohen me hipertension arterial. Dhe përsëri me anë të një eko të aparatit urinar apo me anë të një vlerësimi te nefrologu, ju mund ta dalloni mjaft lehtë këtë sëmundje dhe të ndiqeni. Përshëndetje, unë jam Joana Hajdari, vi nga Austin, Texas. Si të gjithë emigrantët që vijnë në Shqipëri, kemi nevojë të gjejmë një klinikë të mirë, të sigurt dhe që mbarojmë punën së shpejti. Sot jam në klinikën mjekësore Ara në Tiranë dhe ju rekomandoj këtë klinikë sepse ka disa shërbime fantastike. Brenda 24 orëve unë kam mbaruar punë, kam gjetur diagnozën e duhur me mjek fantastik. Dyert e klinikës sonë janë të hapura për ju. Shëndeti i veshkave fillon këtu.